Milan Skriniar nuk shqitet më, është kjo vendimi që ka marë presidenti i inderit, Steven Zhang, e cili më në fund ka vendosë të kënajsh të rajnerin Simone Inzaghi, duke mbajtur në Milano një nga elementet më të rëndësishmë të organikës. Oferta a fundit e pësëgëz ishte larkë pretendimeve të zikaltërve, të cilët ka ndikuar edhe nga fakti që tashmë kapionati ka filluar, ka njëftuar francesës se nuk do të heqin dorë nga Slovako për asë një qmimë. Në të njëtën ko, Zhang ka autorizuar Marotën e ausilion që të njësi negociatat me skriniar për inovimin e kontratës, duke qënë se ajo aktualja s'ka këdonë pikërish në verën e 2024-ës. Naturisht që nuk do të jetë e vështirë gjete a marveshjes, pas imbrojtë që nuk e kafshero as njerë dashurin për njërat zvikalter. Ndërsa drejtuesit e Interit janë gati tash problemi një pak për top player, të prafërt ma të që në ekipe përfitojnë vetëm e Masi Lautaro, Lukaku e Brozovic pra rreth 6 milion e euro në sezon. Në këtë mënyrë, Inzaghi më të bazohet së ishte titularët e sezonit të kaluar në prapavi, për të ngritur murin para portës dhe gjithashtu është në pritjet të një tjetër përfocimi për të zëvëncuar anokja në larguar këtë verë.